Vullnetarët presin që shumë shpejt edhe në formë ligjore t'ju njihet kontributi i tyre në shoqëri. Kjo u tha në një konferencë të punës vullnetare në të cilën u bë promovimi i praktikave të mira të punës vullnetare. Zyrtari i Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit Labinot Berisha, i cili një herit është edhe kryesues i grupit punues për ndryshimin e udhëzimit administrativ për punë vullnetare, tha se ky udhëzim ka pasur ndryshime në mas 40%, por pa kopjuar praktikat të vendeve të tjera. E mira e gjithë këtij udhëzimi administrativ është që e gjithë shërbimi digitalizohet, të shndërrohet në një shërbim shumë profesional, shumë të avancuar dhe nuk është modeli kopjuar nga një vend i ndryshëm ose nga vendet tjera që ne jemi mësuar të kopjuar modele, po kryesisht ky model është menduar bazë përvojave, pengesave që kem pas praktik dhe kryesisht është rekomandime nga grupet e interesit, këtë rast organizatet e ndryshme të shoqërisë civile, institucionet e ndryshme tri të cilit kanë marrë pjesë në diskutime publike, por gjithsesi është nënshtru, është interesant ky udhëzim administrativ edhe një procesi shumë profesional të avancum, duke pas parasysh që ne kemë angazhu me prokurim ndërkombëtar përmes OSB-s që na ka mundësuar një ekspertë të rangut evropian e cila ka qenë Kosovë dhe ka dhënë rekomandime bazike në ku të koncentrohen plotësim ndryshimi i udhëzimit administrativ. Ndërsa Ylber Lekaj, menaxher i projektit, tha se vendi dhe shoqëria jonë në përgjithësi ka nevojë për vullnetar të shumë, por që ata nuk mungojnë asnjëherë, prandaj edhe kjo konferencë përveç prezantimit të punës kishte për qëllim edhe promovimin, por edhe shprehjen e mirënjohjes për punën vullnetare. Them drejtën, Kosova ndoshta është shteti më së shumti që ka nevojë për një aktivitet tillë ose vullnetarizëm, sepse ne dimi, sepse jemi shtet i ri, jemi shumë shtet i ri dhe nevojat, kërkesat e mëdha të shoqërisë janë dhe jo që gjithmonë shteti, në këtë rast institucionet o qendrore ose lokale mund t'i plusojnë gjitha. Andaj aktivitetet e tjera të vullnetare dhe promovimi i aktiviteteve ose praktikave të mira të vullnetarizmit për shoqërinë tonë janë shumë të rëndësishme. Kjo konferencë ishte organizuar nga Instituti për Promovimin e Edukimit IPEDU, përkrahur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Departamenti i Rinisë, si dhe komunat e Ferizajt, Gjilanit dhe Lipjanit.